Për te gjindi kryetari, ku mendo shumë mirë. Te ku mendo të të hap drejtorinë e kanalizimeve, e në drejtorinë e WC-ve publike. Si kundra hallit që ku nga në kryetar, pak më duket. Nuk ka pak, se ku mendon një se tjetër. Përveç drejtorive kanalizimeve, e në WC-ve publike, ta e ku mendo të të hapën e sektorin e cevave fi 100-she. I knaqët? Prap nuk jam i knaqët, ama masi këm vendos strukturat e partisë, e pranoj. Gjindi mos e gjutë se ka ma la për ta, kalem të Bubi. Bubi ka kanë ma aktiv. Pikajt ve jove ka garen ma shumë. Nuk se të një se, po ka garen se i ka kom të gjata. Si be kanë garen më shumë se na? Si? Sa vota pra në taj? 30. Taj sa ke pra? 29. Ki ka pra? 32. 32. Tre vota i ka më shumë se ju. E, për taj, Bubi, kryetari, komendat të tap të shpërblej Ali Ismail. Ta e të komendat drejtorin e Shumskës, sektori Ari e Nuzit, Lugë e Shleshët, Malitat nalt. I knaqët? Shumë faleminderit kryetar, mendoj e besoj se nuk do u zhgënjej, nuk labe dron kam. Edhe pse mendoj se s'kam gjë të qes për veti, po. Hehehe, asnjë mos tha. Si të të kafexheja, gaz dhe kafës. Kamarieri, nëse nuk ka i zëti ta qese edhe një rrogë plus, nuk ka kamarier. Atëherë e pranoj, e pranoj. Urime. Atë e pati, si kundra pak vota ke pra 29, krahasim me këto 32, e në 30, nuk la pa hiq kryetari, për ta i komendat të hapim këtë qenve drejtorin, se më falni pak, drejtorin e qenve endacak, se, e, ku e kje, sektori, Kangal Zagjar. E në këto në veshë të rmagjikajt, veç se dhe kesh kujdes të pitbullat. Pa, ka, po, ama hajrlin e jesë. Ma era mos ta marrën qatë, do t'jesh i knaqët. Gjema jeni të knaqët me drejtorit? Po, ma, po. E, shtaj dhe kalojmë gjema te ministrit. E, ma një frajmë shtaj. Kryetari Bubi për taj, më falë, mos u prekni se ka 32 vota, mos e potencoj prap. Te Bubi ku mendo kryetari të të hap Ministrinë e Financave. A ka be mundësaj të ma ipni edhe i falë se thonë kështu, sektorin e penzejeve. Tjetër se s'do, unë më qata. Te mendoj se nuk njohim. O Bubi, qëllo shtaj. Ta folim realisht se jemi në këta i na ketë njerëzit to. Te babëstan t'ja hëngre penzin e Zvicrës, e mendoj shtaj penzijet e tjerëve dhe i vesh rashë komla. Ej, a te gjindi, për taj ku menda ti marrish rezervat e grunit shtetit. Sektori ama më rëndësi, ma një prajmën, buke bart edhe buke zezë. A vonën e bukën e preja me ta marrën? Hej, në bukën e.